Opozita e e pushteti po e blokojnë njëri tjetri në kuvend. E para po e pamundson miratimin e marveshjeve në tërkomtare me vlerë mbi 360 milion euro, për të sila duhen 80 votat të të Ndërsa qeveria bashk me mazhorancën, opozitarve nuk po ju përgjigjen në pyetjet parlamentare, nuk po e mundsojnë konstituimin e komisionit hetimor për rezervat e shtetit dhe nuk kryoj kuorum për seancën e jeshtë zakonshme për policinë. Këto veprime të shumicës i kanë atësaruar kundërshtarët. Po në amarin vetëmin drejt tonën që e kemi demokratik. Kritik ndaj pushtetit është monitoruesi na imjaka nga IKD që thotë se po përzihen parimet e kuvendit, pasi qeveria nuk po jep logari për shkakt një procesi legislativ. E ka për obligim qeveria që të përgjigjet kuvendit për mënyrën e funksionimit dhe mënyrën e drejtimit të cilën e bën me, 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 me shtetin, me digaseret me, me cilat qeveris. Në bikët arsye, kjo është jo etike, është jo demokratike dhe nuk është në përpudhje me kushtetutën Kurse avokati Arment Shkoza thot se kjo situat ka kriuar praktik që ja mohon opozitës mjetet parlamentare, teksa përmende dhe mundësit tjera që i ka. Janë edhe mjetet jashtë institucionale që nuk, nuk përbërin asë një përjashtim nga regullat uh, demokratike. Po kriot një praktik uh, e bresh parlamentare, uh, atë më shumë uh, kur uh, shfaqet përmes e uh, njërimit uh, dhe njësë uh, logaris nga ona ekzekutivit pranë kuvendit. Pytjet parlamentari i njëroj vetë kryu ministri Albin Kurti, diri sa bojkoti në seancën e arë dhe në komisionin hetimor, ishte vendimi grupit parlamentar të vetë vendosjes.